kur isha të kë burgu 313, dhe na 313, dhe më dhe në më bëjt gjyki, më dhanë dë si, uh, komunist, dhe dënimin si komunist, të më dhe në udhejqës komunist i lartë, pa qenë, uh, pa qenë antar partije, edhe më quanë pastaj në burgun e bënqës. Në burgun e bënqës ishte Fatos Nanua, të qëllia 5, unë isha të qëllia 3. Edhe natën e parë, më gjithë, të më dhe, dhe në tirana, ati kam bërë një biset gjatë me Fatos Nanon, edhe e shpjegoj një situatën time, kras tjerave i tregova dhe këtë, por edhe shumë për para njave këshu këshu, kam folur i dhe shumë, me kastrot islamin e me i metën, i dhe më bërë këtë muabet provokativi, i dhe shumë marë, nuk e di nuk e mora vesh dhe shumë po, nuk e di pas njave dhe shumë ndodhi kjo me, me berishën, më ka shpjeguar me holësi Fatos Nanua, që Ilir lirë meta, do më thënë, saliuna i ka prurë aty, e më... Po, e ka pranuar Mranua dhe këta do thënë ë uh, nuk e them kot se nuk është gjallë dhe mund të ma kundëstoj, po do, por nuk e kundëston dot, sepse ja them edhe kur është bërë, kur se është bërë, po kam dhe shënimet uh, ë jo, e vështirëshme domethënë nga ajo natë bisedës që kam bërë me Fatos Nanon, madje fillova që t'i hidhi edhe në formën e kujtimeve dhe mbasi i hodha një 2-3 uh, numra gazete në atë uh, kohë, në numërin e 4, më ndaloj, pasa i fatosi, më tha, të tëra do i të i tha, në regull, tash nuk flasi me, edhe nuk të regova me. Edhe pranoj, tha, djo, tha, eshtë, dore ati 100%. U se kanë dëgjur në fakt, të thonin dhe njeri u këta, bisedën me nanon, kjo të që meta ishte i dërguar i berishës në pëse. Po se kam thënë, po këte për i thashtë dhe, dhe ma kërkoj që ta thoshja uh, dritani, po i thashtë <laughs> jo të ta them në emisionin e rudinës, nuk ta them tyja. Se <laughs> rëfimet janë këtu, rëfimet janë këtu. E tani, qatë do një të thoshja me këte. Ka qenë dora e, e Sali Berishës që në fillim, e pruri këtu, e ka komandua. Po që parë tha tjetër, fatisht Nano, sëpse ka, ne the mund ka di që ka qështë shkonë, së Nano në Burg ishte i natosur me... me shpesën që kishte jashtë, kishte i problemet e tyre, mund të po, ke thonë dhe në inate e siber, jo, apo jo, a i kishte jo? Jo, a jo. i kishte bindje të, e kishte bindje, jo bindje, po e dinda, i dinde, a i dinde jashtë zakon i shmirë punët. I metra e dinde që e kishte, dhe më thënë, e kishte kundësar, i lirë metra e kishte saliun brënda partisë socialiste. Zdo lojgje e që ndoste, dhe unë pas taj kam, kam mjaft prova e faktet të tjera, që si i lirë meta bëndë punë e, e saliut. Mirë, këtë mbërën që dhe punë e Saliut, aje e bëri kërë minister. Po, problemi është, pranda i themë, që punët e Shqipërisë këshu ka të ndisën që kuru ndërtua pluralizmi politikë, kështu u ndërtua, në këtë mënyrë ndër u ndërtua, u bë një marveshje, që këta do të ndronin me njeri tjetrin, edhe këta kur s'kishin, do më thënë, nuk kishin besim, edhe kishin njerës dhe dhe, edhe partia socialiste ka patur brenda njerës dhe vetë, tek partia demokratike. Kërë ka pasur? Po, Po pëse, rasi ishin ato që doli alianca demokratike atere, apo ceka tek Ramiz lija me të gjiberje tjera me radhë. Ka shkëmbyr gjera. Nuk kanë qenë, dhe më dhe nuk ka qenë këtu të pozicionuar që këta janë të djathët e këta janë të majtët. Ramiz Alia e ndërtoj pluralizmi në një mënyrë të tilë që këta jepnin edhe mërënin dyja grupe dhe për inërësie dhe sot vazhdojnë një apin e marin.